Së bashku me iPhone, Razer është ndoshta një nga markat më të njohura të telefonave. Gjenerata e tretë është në përgatitje. Motorola ishte një nga liderët në valën e telefonave fleksibël rrotullues, ku riktheu markën legjendare në formën e telefonave Moto Razer dhe Razer 5G. Tani presidenti i kompanisë Lenovo theksoi se në Razerin e tretë po punohet, por në mënyrë sekrete. Njoftimi sugjeron se telefoni do të ketë një procesor dhe ndërfaqje më të mirë, si dhe një dizajn pa eksa të ndryshuar. Të dy modelet e mëparshme kishin pajisje të rangut të mesëm me një çmim jashtëzakonisht të lartë dhe të gjithë shpresojnë që të mos jetë kështu me modelin e gjeneratës së tretë, Moto Razer. Razeri par modern kishte një çmim fillestar prej 1499 dollar, ndërsa gjenerata e dytë ishte pak më e lirë, në 1399 dollar me një ulje të mëvonshme në 800 dollar. Që e të herë, Samsung ka qenë ai që dominon tregun e telefonave fleksibël. Sugjerohet që gjenerata e tretë Razer mund të debutojë fillimisht në Kinë dhe më shumë informacion mund të merret gjatë CES 2002.